Ne do të kemi në këto momente në lidhje të drejt për drejt nga Prishtina me zotin Teki Bokshi, që është avokat i licencuar nga dhomat e specializuara të gjukatës speciale. Zoti Bokshi, për shëndetje. Mirëdita. Zoti Bokshi, e keni ndjekur dëshmin që ka përfunduar pak minuta më parë të zotit Kresniqi? Po. Po. Një koment rreth saj? Po, kam përqejë. Kjo procedura e cila është duke u zhvilluar, unë e kam lexuar dhe ekspertizën të akuzën, e cila për traditat gjyqësore në Kosovë praktikisht është krejtësisht diçka jashtë normave që janë në të aplikueshme në Kosovë dhe të kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës, edhe pse me ligjin për dhomat e specializuar është parapara aplikimi edhe ligjeve vendore, edhe pse në rand par aplikohen normat e të drejtën ndërkombëtare, zakonore. Këtu është duke zhvilluar një procedurë për krimet luftës kundër njerëzimit. Mirë po, në anën tjetër, me procedurën është duke u zhvilluar jo sikur që zhvillohet nëse kur të ngritet akt akuza, praktikisht fillon shqyrtimi kryesor kur akt akuza konfirmohet sipas dispozitave kosovare, kurse atje është një procedurë krejtësisht e tjetër. E keni pa edhe ju se praktikisht edhe pas konfirmimit akt akuzës në Kosovë janë bërë bastisje shtëpive të akuzuarve, të arrestuarve, e cila si pas dispozitave tona është krejtësisht e pazakonshme, me qenë se kur ndaj personit ngritet akt akuza, konsiderohet se kanë përfunduar hetimet dhe fillon vetëm shqyrtimi kryesor edhe ekzaminimi i provave gjatë shqyrtimit kryesor, jo që të mbahet seanca të nga gjyqtari procedurës paraprake, se ajo akt akuza ose është e konfirmuar ose nuk është e konfirmuar. Në qoftë se është e konfirmuar, duhet filluar shqyrtimi kryesor. Në qartë. Tash seanca. Po, nga jo që keni mundur të shihni dhe në akt akuzën e redaktuar nga dhomat e specializuara, gjeni elemente të forta me të cilat mund të mbështetet, prokurori mund të mbështesë këto akuza, apo do jetë e vështirë të dëshmojnë këto pika? Unë mendoj se me këtë akt akuzë është, edhe si pas ligjit, është e parapara përgjësia personale apo përgjësia në kuadër të ndërmarrjes përbashkët kriminale. Praktikisht, në akt akuzën e fjalë përgjithë këta të panderit të akuzurit akuzohen njërë alternative, qoftë si përgjithësi personale, apo alternativisht edhe përgjithësi në kohardit të grupit përgjithësisht në ndërmarës për bashkë kriminale. Mendoj, se do tjetë fështirë që të argumentohen pretendimet e akt akuzës, me qenë se përgjësia, ndërmarja për bashkë kriminale është kur personi e si e pror, si udhëhec, si antari i grupit që kryen veprën penale në kuadrë të ndërmarjes për bashkë kriminale ka dhënë urdhër, përkatësisht nuk ka ndërmarë masa për pengimin e krimeve të luftës, apo në qofë se krimet e luftës e kryer nga varcit, nuk ka ndërmarë masa në dëshkimore. Mendoj se duke patur pasysh edhe organizimin atëhershme të UÇK-së dhe të shtabit, besoj që do tjetë fështirë për prokurorin që të argumentoj se këto veprime i ka ndërmarë të akuzurit në kuadrë të ndërmarës për bashkë kriminale. Po, Zoti Bokshi, ndërka që në mesin e pikave të akt akuzës, për pos pretendimeve se janë kryer krime ndaj grupeve etnike, po në këto akt akuzë thuhet se janë kryer krime edhe ndaj katolikve. Ju si e shihni këtë pikë? Kjo është një absurd edhe një mosnjohje absolute e rrethanave në Kosovë dhe shqiptarëve në Kosovë. Ne, unë jetoj në Gjakovë dhe në këtë zonën tonë ka shqiptarë në besimit katolik që kanë pësu në gjatë luftës në Kosovë, po aqë në qëpëse në momente në disa fshatra dhe ma shumë të pjestartë e konfesionit katolik të ne shqiptarët absolutisht nuk ka asë një diferencë apo ndasi në pikpamit konfesionale. Praktikisht luftën Kosove kanë udhëhec, kanë marë pjesë në luftë
edhe kanë qenë viktima në luftë edhe shqiptarët e konfesionit katolik. Kjo është një veprim për llogaritë time shumë i kush fare nuk i njeh rrethonat. Edhe pse rasti individuale kanë psu ndoshta edhe konfesionit katolik ku kanë qenë ndryshuar edhe ndoshta edhe pjesëtarët e luftës. Mirë po, praktikisht kjo nuk është një dukoni, nuk janë ata minoritet, nuk janë shqiptarët veçuar, po janë pjesë e një trupi, një gjakut, andaj mendoj se kjo është pasoj edhe mosnjohjes rrethonave në Kosovë nga ona e hartuesve të akt akuzës. Po edhe diçka e fundit, zoti Bokshi, nga këndvështrimi juridik, si shpjegoni faktin që të arrestuarit u transportuan për në Hag, pas konfirmimit të akt akuzës dhe një ditë më pas u bastisën shtëpitë e tyre nga forcat e Uleksit? Ja, është krejtësisht, për pikpamjen time, krejtësisht e paqëndrueshme. Kur nuk ndodh, unë jam 40 avokat edhe në asnjë kohë, edhe në kohën kur në majtë gjykimet, në kohën kur kundër shqiptarëve, në kohën në periudhën diskriminuese prej viteve 80 a tutje deri në 2099, edhe në ato strukturat e shtetit monist apo të strukturave serbe, kur s'ka ndodhur kjo punë që personat masi që të arrestohen, masi që të ngritet akt akuza, masi që janë para burgim, që të bëhet bastisja. Kjo është sipas dispozitave të ligjeve të Kosovës, e thuhet se praktikisht kjo akt akuzë mbështetet në dispozitat të ligjeve të Kosovës, është e pazakonshme. Është e pazakonshme edhe për ka praktikat e përgjithshme juridike, për shkak se nuk ka mundësi që ai personi i cili është arrestuar, që bastiset, se edhe po kishte diçka problematike në shtëpitë e tyre, normalisht do të jetë një punë koti, edhe nuk ka mundësi që të zhvollohet ndonjë provë relevante e cila do të ishte me rëndësi për vërtetimin e fakteve. Kështu që kjo është një dukuni krejtësisht, ju e keni pa këtu në Kosovë në përgjithësi me këtë ligjë, është një bërë disa gabime fundamentale të cilat janë tash për tash pa përmirësueshme, për shkak se është leju që të bien dispozita nga dispozita të veçanta procedurale dhe materiale dhe nga vetë gjykata, praktikisht ajo gjykatë jo që është vish autoritet gjyqësor, po për del që është edhe ligjvënës, kur parashëve dhe dispozita tila që e mundësojnë një procedurë të tila. Mendoj se këj veprim është kretë si është i pazakonshëm edhe si mas bindesime i papranushëm edhe nuk ka vlerë argumentu se kjo. Këto prova të tila t'jenë sigur në rrugë jo ligjorë. Avokat Bokshi, ju falenderojmë shumë për intervistën e drejt për drejt në Euronews Albania. Faleminderit, në përgjithësi.